Olha a tua voz. Trambera në fshat. Sa bukur këndojnë, zosht, bilbili, qyqja. E jo, qenqja, qkeni që blegërani? Hë? Ata blegërojnë për nënat e tyre. Shi si vrapojnë, shi atë qenqin laraman. Sa i bukur qenqa, në shi fëmijë të rëzone për barë. Sa bukur qan, sa mirë është të jesh fëmi. Me kujtohet se sot kur ishe vogël, i ruaj e qenqja, këndoni e mblir një lule, ishte bukuri që të knaqë të shpirtin. Po ja tash, u rrita dhe me duket se kur nuk ishe vogël, sa të bukur jam fëmijet kur luajnë, e mua me kaloja e moshën për fëminore.
shëtrenk, sa e bukur është pranvera në fat. Vërtet është e bukur. Në pranverë sigur çdo gjë del mbisi përfaqe. Edhe njeriu sigur i zon dinet për të bukurën. Po, sidomos tu ca u zon ndjenja dashurisë. Edhe unë kam dëgjuar. Ma ti thonë se në pranverë nuk u zihet vend i vend. Gjithë një rrinë në dritare duke shëquarë në pasyre dhe ndrojnë princin e ndrave të tyre. E shëprenk, sa bukur ka qëtë i lule. A tu e kështu apin e zemrët të dëshunuarve? Por ne këtë hapje zemrësh dhe njeni është nuk jemi të lirë të ashirin kur. Sepse këto zakonet tonat prapambetna nuk lejojnë të hapim zemrën njeni tjetërit. Dashuria thonë se është sistine të motit. Kur të fillojsh për të paden herë me dashurue, një gjithë stinë është bukur të beharit. Kur të martohesh, verës të nxehtë. Kur të lindesh fëmi, vjeshtes. Kur se pleqëria, stinës më të ftohtë të dimrit. Si kur nuk kam dëshirë të plakë më demë. Sa të këngë e bukur, prejnë. Kur s'kam dëgjuar zemë të ëmbëj? A thua, kush është kjo vajzë se ku këndon? Adisa, Adisa e Mitezet. Ah, Adisa, Adisa. Sa më ka bërë të vuaj kjo vajzë? Thel ka prekur ndjenjët e mija. Kjo vajzë, as njerë se ka shijuar lumëtërinë e jetës. Vujti shumë deri sa rrit. E po pse thon prenk? Fëmija pa nënë është si nata pa hen. Ajo është erdhë, e zëmët. Po, po, ashtë ashtë. Shje si ka shuar shtatë dresi. Ende vash më të bukur nuk kam parë. Kjo jo këllon në atyre më të bukurave të qytetit. Por e kesi ashtë se nuk është qytetare. Ah, sa e duo këtë vajzë, prejnë. Pasi ju më këndej, me të rego, si u të ashorove në te. Takove me. Prej asaj ditë me nuk i kam parë. Ajo deri tash ka harruar. Ajo ndoshta, por unë nuk i kam harruar prangë. Sepse thell ka prek shpirtin tim, zemrën time. A di sa më ka bërë të vuaj. Prindërit të juaj nuk lejon të martohen me vajza fshatit. Edhe me histë një feje tjetër. Hiqo asaj pune. Ne nuk duhet të mendojmë si ata prangë. Pavarësisht nga bindjet tona fetare, ne jemi të një gjaku. Shqiptar. Nëna do të kundërshtoj. Por unë du prangë. Të them të vërtetën, asnjë vajzë nuk më pëlqen më tepër. Madje as ato të qytetit. Dashuria si ushej për të më ka bërë të vuaj, preng. As gjumin si gjumë nuk e bëj. Shpesh me dele dhe në ndër, kështu dhe pashe dhe mbram. E sa dëshirova të flinja prape të shrija për seri, por nuk munda. Edhe ndrat nga një herion të bukura. Unë të kisha këshiluar të ishë dorë nga kjoj mendim që ke. Ty të vyni nusën nga qyteti që të ndërën dhe të zbukurën shtepin. Vetëm vajzat e qytetit nuk të ndërojnë shtepin, preng. Adin sa e dua, sa më ka bërë të vuaj. Sigur të martosha me të do të isha njeriu me i lumtur. Atër ja ku e ke, merre! Prank! Ti këto, Adisa? Kol, unë do avara që të të. Ista isha, Abitur. Isha ke lartë i katalisat. I tretur në këngën tue dhe të bilbilit, nuk dhja ti dalonja se cila e honte me bukër, Adisa. Dhja se ti qka tjetër dhe nuk e mund për të mendash. Duk i dëgjuar këto dy melodi, në ndonja dhe për ty, Adisa. Shishe, për mua? Po pse për mua? Po jashtu. Onë për ty gjithë një mendoj. Sepse dëshira si tjema për te, më ka futur në ndrimet e dashuris. Por të në të vërtetën, Adisa. Sot nuk e priset të takonja këtu. Edhe vjetë të takuam në këtë ku. A të kujtohet, Adisa? Jo, nuk në kujtohet. Po si nuk kujtohet, Adisa? Sa dështëm të bisedonim, tëftohi babaj dhe ti i kemë të shpejt. A, po, me kujtohet, po pasaj? Pasaj ashtu, Adisa. Sa arvinja me sësaj bukurie natyrore, të stolisur me lojve në gjyrash, më kujtohet takimi ju një parë.
Dhe mendoja, kur do të takoheshin përsëri? Dhe me nuk u takuam. Për fat të keq jo, Adisa. Edhe sot nuk me zije vend i vend duke menduar për ty, Adisa. Po çfar pune keti me mua? Po jashtu. Unë gjithnjë dëshiroj të jem pranë teje. Edhe vjet kur të pash, trupin më përshkon rëndësitje të tilla që kur në jetë nuk i kisha ndirë. E sa të dua, Adisa. Me beso, Adisa. Prej ditës se të kam parë, kur nuk e kam dirë veten të qitë. Ti për mua, Adisa, je vajza më bukur, më e dashura në botë. Te adem si kur talash me mua, a? Jo, nuk po talem, Adisa. Me beso, se gjitha këto që po ti tham janë të vërteta. Edhe unë ndinje dashurie simpatin ndaj teje. Edhe mua me lindi dashuria që shadit kur o pam, por ku ta besoj se pasi që unë jam një vajzë të thjesht fshatë ndërsa unë të posur, se shako, ma dhe thonë Belian nga qyteti, mund të marrësh një vajzë qyteti. Unë vërtet e dua, Adisa. Por më thuaj, a më donë edhe ti mua? Të dua. Sa e bukur i Adis. Sa vuaja për ty. Ti je vetë mja vajzë që me bënd të lumëtur. Asa të dua, Emi, Adis. Edhe unë të dua. Me te përse qdo kënd? Nuk mund të krasaj me as kënd. Gjithë një mendoj asë me te për dhe të dua prinderet, vlezderet, motrat. Por kur mendoj për ty, ndryfshe me ra zemra. Adisa, zemra ime ra vetën për tyje. Kjo është edhe jotja. Kam njërë shumë vajza. Ma di edhe ato të bjellerve të cilat ti përmende pak me parë. Por asë njëra nuk me ka hyrë në zemrë për vesteje. Dashuria që është qej për ty, me është rënjosur thëllë në shpirt, Adisa. Sa i bukur e zemrë mirë që je. E din se e lumë të rjam kur të shë. Ta shëtutje, që të dy do t'jemi të lumë të Adisa. Po, Adem, a ka kërkuar në najutë të të fejaj me ndo një vajzë? Ende jo. Por motra me ka thënë se po pregatitet më kërkoj bijen e Besiragës. Vajzën e ti? Po. Elhamen? Po vetat. A të rëpse talësh me mua? Jo, nuk po talëm, Adisa. Më beso. Po, Adem, kjo është një talë e vërtet. Pse më ndonë kështu, Adisa? Pse kështu është? Elhamja është një ndër vajzat me të bukra të qytetit dhe të Visajane. Besiragaja është një ndër bejlerat me të pasur. Gati të gjithë ne ka të ndarët jemi qëfqinin në tokat e ti. Ti vetëm talësh me mua, do në të marrësh në përkëm në dirin tim. Unë të thash Adisa se... Së është ashtu, mirë thonë se ju më shkujti një mashtruas. Mos me ndonë edhe për mu kështu? Të gjithë të tilljeni. Mos me kraso me të tjerët, Adisa vuaj për ty. As pak, do në të talësh me mua vetëm pse me varfër. Por ta dish edhe pse me tillë në shpirtin bujare. Për të varfër të shënderi për ju të pasur i tratia e mashtrimi. Adisa! Adisa! Kërë të thëmë vetë ma një fjallë. Fol. Dashuria që ndjej për ty me ka bërë të huaj. Gjatë kam jetuar në nënkujtimin e saj. Kur me zepritja këtë moment, të ti thonja të gjitha, ti do në të ikesh kështu. Por me mirë pas ka qenë kjo ditë të më zvinë të fare, e tjetoj e të paktin me shpresë. Tash po të thamë Adisa, se unë kam dardhë të dua si sytë e balit, për këtë do të bindesh Adisa. Adisa, mos të ndro lërgmeje. Pa ty jetëm më shtë zbrazdë. Unë nuk kam mundësi të të bëjtë e ljumëtur. Jam shatare. Ma tjeni në antonë dhe bindja fetare. Për mua është një soja, Adisa. Mjaftonë se do t'jemi të ljumëtur. Ti ke zemër të mirë, Adem. Ti duhet të jetë o shumë. Ti vërtet nuk unë gjithë atyre nga qyteti që ne fshatarve në shikojnë me përbuzje. Unë të kam dashur dhe të dua gjithë një. Por ku ta besoj se... Do shta të fejojmë pa dëshiren të ndë. Unë vetëm ty të dua, Adisa. Ne do t'jemi të ljumëtur. Ishe këto male për qarka, Adisa? Këto fushat e gjerat gjelbruara, që t'bejnë ropë të tyre? Njështë të dashuria jote me bërët e vuaj për ty, Adisa. Po, veta dhe imi qenë ka i djali. E, zute e marru. Pandal, pandal. Kushko ka kjo tjetra? Po, kjo është Adisa e Zefit, po kjo vetë është. E, faqen e Zezë posë. Si nuk i vjen tërpë, janë qmendur këta të rinjët e toshit. Ne e moren fityren, ne përthejra e pruje. E, mbana mëri tukë. I qfar babe, i qfar shpije është kjo ademi.
E tash, du t'na koris fisin me ket pamarife. Pandal, pandal, që besa me duket se dhe po puthen. Ja, na ka vritur shtisja, te largohen pakes. E, te largohen. E, mbana, morituk, mbana. Si nuk skuqen këta të rinjet e toshit. Ne e morën krejt fityren. E sheke shtrik? Kjo ka për të dhe emruar të nëna ime dhe baba jutë. Me të vërtet interesojnë punë të huaja. Por tale ma ta disa. A do të jemë së bashku për gjithmona den? As një dyshim, Adisa. Me ja besëm, pra. Besëm, Adisa. Mërë këtë. Ruaj e si kujtim time. Nën, të vojtë Adimi që nuk u këthyme? Më tha se dhe të shkoj të ljubu i thanave që nuk u këthyme. He, mërë nën, si nuk e fejua mende. Me duket se kur nuk dhe të vija e dit, ta këndoj vëllan tim. Dhe ta këndoj diri sa të më shtëroj zëri. Po bi, sa dëshiroj të vija e dit, në hatë me parë, por shëfë sa adim është këtuar fare. Vendi vendit më zje duke më nduar kur kam për të mblidhur krysht në shtëpin tonë. Se bukur, sa madhështore do duket ajo ditë. Gjithë një mendoj këto barë të mbushur, plot nuset e lyre të ngjyra, kurse pranë shtëpije, nusja e Adimit dhe të shëndris mbi të gjitha. Po fret musafir, oj Gjilio! Po, po, hajde, birëm. Birëm. Qëti, e i mirë. Për dhe? Qëti, e i mirë. Sili, Rozë, si janë të shpia? Të gjithë janë shëndësh. Ti që shi, që shështë Ademi e Fatimje. Mirë, mirë, ju apo punonin dhe një sanda ndaj prej katunet. Po i që bej sa punë, bëllë i gjyllë. Bile punët e shumë ta nuk punalon me dorë kërkon. Se ne në katun, jo lupa, jo kjo, e jo, jo. Sot, i lashtë të gjitha, a shkoj tri pak të gjylla. A një dhe? Të ljumë shinë këmbët, se isha e mërzitur diqka. Shpresa! Po në në zonë. Si në rozës në do një kope? Jo, ja, s'ko në uj. Po ka shumë punë Fatimja? Sa më së më ndajtë ka? Në nusë të punë, në dhe një sendë. Jo, kur gjë, si nusë të toshit me, ka ndryshuar kura. Burrat jëmë dhe gra, e gra jëmë dhe burrat.
I, si jemi përveç. Nuk ka kur gjo mirë si për para. Atëherë kishtë edhe bereqet më shumë. I, shëhretët e gjitha. Shka është një mirë e zupit. I në habiti patinja, e harrova me të vejtë për ademin që shështë me shëndet. Mirë, mirë, por ka ku që vetëm rëne me nduhet. Por frikohë më skatë qka. A ke këqyrë, më skatë është helër. Kam lënë hoqë pa shikuar, por katë, së mundët kush t'i bjerë në fije. Nuk sa po këqyrë me në dhënë. Ademi vetë nuk po donë, por tash kam vendosë t'ja kërkoj për aty të fare. Këqyrë zanja sa ma shpejtë, se une kam vrejtur, saj po dënë me morë vetë. E kënë po dënë të me morë? Une nuk di. Por dje dollat e krojnë në lugin e thonave, kur pesha po zbretëshin dy veta për të firuj. E në nuk i një vja fare, se ty për dhe jem qërru, nuk pësha mirë. Por ju shkuvan propa, ademin e njufta me njëherë, por atë vojzën që ishte me ta ju. Cile vojzë? Atë vojzën që ishte me ademin dhe? Ty ju shkuvan propa, me ronë dërmend, sa e ishte vojza e zëjfit e ahishtes. Por e e pa marifet, ishte rritë, sa më bënd të të dyshoja. Hej, zotë mos e banë. Me aditë rënda? Po, po, me adisen. Mandej? Mandej? Besen, besen, than diçka. Po në gjeti than fjole njoni tjetrit, u përqafuan e u dreshnuan, për shtybe nuk mujta me këqy prej morës. E une sëd, ma shumë një marë për këtë, se s'kam pasur ku fare. Hej, zot, mos e ban. Adisa është vajzë shumë e mirë. Une një hatë, rralë kundi gjendë të shuqe. Fatime! Mos fola shtë. Sa dhe e mirë që jetë nuk është për shpët juve. Hej, zatë më se banë! Qyshun e martë të idjale në hastretit me vojzë të katundit e të pafe? Ja zënu se në qytet që dhe të jatë driqë shtepis. Jo po, e martën si foqë ja borë, se jo të asjërë në shpe atë pafe të qeshën gjithë me ty, që zdin me të asjërë asë një gutuj. E izën se tashën e shkuva. Rrë, rrë, se po qurësh? Ja, shkuva, veç i sholla vinë për këzim të djolit e martën që shkirë të shirë. E sholla, e sholla. E ti bafë shumë hajtë të ti. Fatime, përshëndet një ti këtu dhe i tu e shpresës të afshipan këtu. Shpresa! O në në të vërë shkirë të vodinën të foli u. Sa disa është vajzë e mirë. Asi kur te ishte dhe e nga qëtiki. E ta kishte fejnë tu. Kësë që të të bëjnë mirë. Pale të rëzën jush? Jo, jo. Nuk po lazën. Por... Dhe të të përë diqka. Por në në zën jush. Te din se unë gati nuk fshehi asgjë. Te kam vrejtur si në vejtë në banjit e fshetë. Me tuaj si shutis. E do dhe një djallë? Po, zënjush. Edhe pse jam nga katundi dhe varëfër, kam zemër e ndjenja. Edhe unë e dua një djallë. Por a do të kemi fatë të bashkohemi, ajo është diçka tjetër. E, këto zakone tonat, se që ne i plasin këto zemërat të shkrejta. Ti nga hishta, e një adisen? Po, e njo. Ajo është vajzë e mirë, e dashur. Kur shkoj në shtepi, gjithë një rrimë se bashku. A të ka pyetur ndonjëherë për ne, apo për ademin? Po, më ka pyetur. Bile dhe shpesh. Ajo zënjushe dashuron ademin me shpirt. Por për këtë, ajo më ka thënë që unë mos të tregoj as kuj e as ademit. Si ke mundur të mos më thua shket diri tash, s'paku të mua? A di se si ja kam dhënë fjallën, se nuk do t'i tregoj as kuj. Mirë dita imi e motër? O, mirë të jere imi vëlla. A, dëvoj t'i koha duke që ndisur, a? Do t'ja zbukurosh pa e në burit, a? A do t'i kush të t'a zbukuroj dhe momentën? A, timen, ja. Timen do t'ma zbukuroj nusja. Qëti desh?
Mëse e keqe, poja e mirë, mëse e mirë, poja e keqe. Unë do të dëshiroja të kemë të dyjet, por kuptohet, s'pari nusën, a? Sa i disponuar duke sot, ma të njëftë kam parë në këtë gjendje. Tërë zemra malë diçka. E a dinëse? Nuk e di, ndo shtë ashtu, vetë vetë ju. Ndo shtë të ka disponuar me shumë adisa. E kush të tha ty ketë? Ma te kam vrejtur së t'i kërën e dashuri, por nuk e dinja me këndë, e sa dhe më suva dhe për këndë. Kusht ta? Ndo shta shpresa, ha? Po, pak me para e misa të gjitha. E asaj, kusht i kështë të reguar? I kështë të reguar Adisa. Vërtet, mutër, unë e du Adisën, por për këtë i mësi të rego nënës, ti e dinë si është ajo? Unë jo, por asaj të rego është ti se e ka tundit, që është i pak me parë këto. Aja të kështë e parë sënë me Adisën. Por në na e tha diska për këtë? Ti e dhemë për ta. Aja ka pretendimi të një zonit të madhe, prandaj, edhe nuk të në kërkon nga një dore dhe të rejtë të shtetit. Por unë motër e du Adisën. Gjdo gjë mund të bëj, por të ndohem nga Adisa kur? Edhe mua me pëlqen shumë, është e bukur, e ndershme, e mençur. Dhe në fond, unë e dëshira lumturin të ndë. Unë i kam dhënë besën Adisës, por kam frikë nënën. Nëna do të kundështaj, por ne i do të përpiqemi, nga dalë e mirë të jam vushëm e ndjen. Ajo ju rrenë ka të ndarët, dëshiron që nusja ime të jetë nga dera qytetit. Por me gjithat, unë e dua dhe për këtë dashuria më në gjendje të bëj gjithë s'ka motër. Ja, Doja. O, Doja. Mirëse e Doj. Mirëse e gjeta. Ha, Culi. Si, Doj. Mirë. Por rritë që u pa gjyre. Ha, s'ka. Por dronë, Doj. Për Martes? Po. Shpresa. Na shërbej, Doj. Doj, mirë ndodhin nga shtëpia? Mirë, prej Zotit, mirë. Po ju, si shkoni? Mirë, Doj, mirë. Po t'jo motër, si je? Unë për vete e kam lëshuar, Redan. A, fortë, fortë. Nuk ja ka vëllë Zotit gjithmonë kërkujt? I fortë ka fshë vëllë, për ta që kam lëshuar, me janë bushur vjetët. Kohën e ke, dhe që la demin t'ak shumartuare, o bo burë dreqi, do t'ja gjemë një nuset mira? Po, po, është bërë burë! E i shkuar burrit, edhe nusën vetë e ka gjithë, vetë donë ta marë, s'me pytë me, si kur të mos jam e gjallë fare, është si nuk qahët jetë tokët me përfi. Pse? Qka ka ndodhër? Mos na ke ngatruar në dokundë, eh? Donë të ngatruar me faqën e zezë. Por jo, jo, se këto endë pyte e mund e jo kë. Adem, ti s'pari duhet me ndërë se kush je e i kujt je. Nuk duhet të futur hundët gjithë kundë. Ne do t'a marrim për nuse vajzën e beqirat ajtë. Ju lutëm, Doj, me lënit të qitë, nuk duhet të martohem maskën. Si nuk dojnë, mare. E shemur je bo burë. Moshatarë tu kanë edhe femi. E di, Doj, por të dashë se nuk mundë. E pse? Sepse unë ja kam vonë besën që tërkujtë. Unë, Doj, e dua një vajzë tjetët. Heshtë, more! Ja ke dhe më fjallë një vajzë dhe ka tundit pa fe. Së të vjenë tërtë, more, i pa tërtë të qishë të qyteti me ty. Të kam vetëm një për malë dhe dua të martej, ashtu si që do zakuni. Ti duhet të ndëgjosh. Ne ma shumë se çdo gjë tjetër e duam të mirën tënde. Nuk bën ta marrësh një vajzë katundi, madje të një feje tjetër. Do të dëgjoj, Doj, por këtë herë nuk mundem. Pa tjetër duhet të na ndëgjosh. Dhe nuk bën ndryshe të veprosh. Ne sot do të shkojmë te Beqiraga dhe do t'ja kërkojmë vajzën për nuse. Ajo është një ndër më të bukura në qytet. Edhe ajo është një ndër më të pasurit. E kuptohet se një pjesë e pasurisë së tij për këtë aty. Radisa është e mirë, Doj. Ju nuk dhëta mundani më shumë Ademin.
Gëdin me mirë vetë. Heshtë, mori! Edhe ti e tilë. Unë e 60 e sa vjetë krojta me dirë. Edhe ta shtonja të dis një ndërrua nga jo. Për si që duket, dhe të vdese helmuar dhe asë dhejus dhe të me lej brenda. Adem, ndëgjoj e nanën tënde. Gjdo herë kam ndëgjue. Por thash si kësoj herë nuk mund të ndoj. Ja kam mund besën. Si thua të ndoj? Ta fej besën? Ka kush që mund t'ja mbush mendjen. Por përmorin para, i shkojnë brenda për qiragaj. Ja bim nëse në shtëpi, ti do të qmen dhe pasaj. Shumë mirë jem nduar. Përgatit është pesë se do t'heci me njëherë. Se më zitesh, Adem. Po ti duhet gëzohesh se po vi kja ditë. Zanë, jam gati. Mund të njështë. A morem ja para. Më se shkojnë të skuqër atje. Besej se do të jenë jashtë. Daj. I lutëm. Masë më vrisni me dorën, duaj, daj! Masë për ndohet djali, dajës. Ti i rije shumë gjera, nuk i kuptan. Po të jam gjallë kësaj të djele, duaj të bëjë rëndër. A, thua, kësaj të djele. Po, boj, modër. Kësaj të djele du ta kallin të krejt. Ose të danë mo veti, nuk do t'i them. Masë për ndohet. Në të ti ish, papjes. Eci, modër. O, Zot, o se shtu. Suffer for laws of Dinesh. Që është moti jashtë? Për fëllazët mesh me zotri. Po bje shi? Jo, por këndej duket njëri e dindur, si duket do të bjerë breshe. Shqyqatje jashtë, mosera po së jëndo një sendë. Si urdrane, zotri. Ti leme mbëllë dritarën. Si ashtu në? Nuk e di, të ndrat të të mërshme. Po, qëfar e ndrash, hajli qoft? Tregonë ma si anise. Paj, nuk e di si t'jo them. Ishte një ditë e vrerët plot mje. Drumjeve ju kishën rënë gjethet, kurse ne i qëndronim mes një gjilbrimit të bukur. Po pastaj që ndodhi? Atëhere pse thua të të mërshme? Oh, shumë të të mërshme. Ku rëndër me të mbrapsht nuk kam parë. Derisa ne i qëndronim në atë mes të qëroditur, më të shpejt në thirë Zilfia se kishte ardi kusht të ne kërkom të një. Ani, si bë pastaj, a jadham në lamen? Po, jadham. Erdhen krushit për ta marrë. Ishte disi një das me madhe. Kërcitnin dajret. Kërcenin kërcimtare ta mirë të mendja se toka po luan prej tyre.
e morë lënë. Ajo ishte shumë e gëzuar. Fytyra e qeshte. Ishte zbukuruar dhe shëndriste si rrezë në qesi. Mirë po, djali për të cilën ne i martonim lemen, kishte vurë të zi. Qante, bërtiste sa munte. Kur hyri dhe ndër, lemja si kur bëjt qarë për dhe filloj t'ja haj zemrë. T'ja brej shpirë. Hësh, mjaftë ma, ti e marë. Edhe endra t'i ke të marra. Asu nuk dëshiroja kështu, por që të bëj, kështu ishte. Zotri, një njëri me një grua kërkoj të një brenda. A i njohen? Jo nuk po i njoha, sigurisht janë të largët. Le të hynë. Shumë të jenë këta, do shta nga shiu kërkojnë të strehohen, endi. Mirë se e gjenë beqirada. Mirë se veni. E urdhani e ulluni. Këtu jeni në konaku në Besiragës. Ta ndini vetën si në shtëpin tuaj. Danaga, si e? Mirë. Mirë prej Zotit. Po ju, si shkoni këndej? Ka darë Zotit mirë. Kjo ka të ndarija pak ka që kry, por s'ka ka t'jem baj. Beqiroga, ti kep si kur nuk penja, a? Me duket se kam parë, por nuk me kujtohet. Kjo është motra ime. E shoqja Ganiogës në djes past, ti atë kishe shok të fjallës e dëbesës. Era me ti par shpirti, ka qenë burë i fjallës dhe i ndajes. Po, i donë të dhe i ndajronë të shumë miqët. Hej, dënja, hej, dënja. Si po shkon kjo botë, sot jemi e nesërës jemi. Prej ditës e varimit të ti, nuk kam qenë më kur, mos më sheni për të madhen. Kam dëgjuar se djali është bërbur. Po, i pat lindur pasi i vdiqi ati. Që besa po më bëhet qefi? Beqirada, kjo motra me mori dhe të erdhën brenda për një punë. Hajli qo, pris një lirish. Djalia ka mbushtë një zetët, edhe ende nuse si kemi zënë. Kjo e mban men një fjallë të ndën të dhënë dhe se ka arruar. E dim se e ke një vajzë, dhe kemi arë për ta kërkuar. Te njohëm si shtepi të ndërshme e burë të fortë, e besoj se nuk do të nga këtër duar të atë. Beqiroga, kemi mësy dhe në shtepisate e cilja është ndëruar e dhe të lëvderuhet gjithmonë. Ganiu kur vdiq, në fjallin në fundit me la një amanet. Nëse lind djallë, të mitësohemi me ju. Dërsa ta shirvi kuha ta themat amanet. Besaj se dhe të treguhësh i fort, dhe të fladash vajzën për hajë. Për njërë të ganiut,
dhe varët e ti, ju qoftë për hajrë bje ime. Hajrë pancë e qoftë shpace barë. Për hajrë fisnike. Qoftë shpace barë. Për hajrë o motër. Hajrë pancë. Zhërtire! Në vëranë në sotrinë. Sot kemi këzim të marë. Për mësafirët nga një kafe, kurse të shtëpia u thuaj, ta pregadisi një drejkë sa më të mirë. Me fatë mirë, zotëri, si urdhërami. Thank you.
Адем. Потрашивавши мороз. Эх, вела. Уж ты поскатоши в кофе. Да ты пойдешь мне то. Бог, Бог. Что ваш курат это фактуально тир? Se mjaft pas këtë rune. Edhe bukuria nuk të mungon. Por më duhet të thamë diçka. Unë duhet një vajzë tjetër. Qëka do të thamë shtash? Besë është besë. Ejo nuk lijet pengë. Să mă fiști pascăm ce zbor. Anime. Mereu dată. Pa unu când ai în preteie. Sărbătore, eu tia bohem. Vedem că kjo shtapima, smirko. Ti nuk mund t'jesh gruja ime. Unë ja kam dhënë besën tjetër kujt. Po, Ani Adem. Unë nuk po të them t'a lësh pengë fjallën e dhënë. Ah, sa e gëzuri, shëkur më thënë që më fejim për ty. Me zje prita ditën, që do isha për teje. Të të shihja nga afër. Por të lutën. Nuk ka nevojë të më lutësh. Ti nuk mund të jesh gruaja ime. Adem, të lutem. Yeah.
Și doar să-ți poartă în cea cuptos. Mortule, plătești la foc. Mirë se vjen shprej sa. Bere mirë që jërë dhe motë nuk të kam po. Do shta me tisim dhe një lajmë nga ademi. Po, Adisa. Por më parë, më ja fjallën se do të bësh e fort. Që e këtë tjetër si jam anek nga ademi. Por të lutem, mos e ledzo, diri sa të shkojon. Shprej sa të lutem, me të rego se që ka ndodhë. Nuk mundem, Adisa. Mos me mundo me tjetër, se më dash po shkoj. Doshur Adis, dashuria jonë lindi dhe ushqyer me ndrime e shpresa. As me mazepsi sa po huaj e msili vdekin, por me fis një kroj shpirtin dhe më pastroj zemën. Unë i mbeta besnik saj dashurie të përpat, e ti, të lutën shumë, jetë është sa më gjatë, dhe në kujtimin e kësaj dashurie.